Gjatë ditës së martë, u raportua se ambasada e Serbisë në kryeqytetet kryesore europiane kanë marrë kërcënime brenda 24 orëve të fundit, duke u shprehur se do të jenë cak i sulmeve terroriste. Sipas serbëve, përfshirë në njëshin, ministri i punëve të brendshme të Serbisë, Vichad Tačić, ka bërë të ditur se i dyshuari për këto kërcënime është Denis Krasniqi nga Zvicra me prindër nga Kosova. Në lidhje me mesazhet përcënuese të marra përmes postës së elektronike nga aeroporti i Beogradit, ambasada dhe konsullata tona në Austri dhe Gjermani dhe qendra të Beogradit për politikat e sigurisë, Ministria e Punëve të Brendshme, mori informacion zyrtar nga Gjermania dhe Zvicra se bëhet fjalë për Denis Krasniqin, 26 vjeçar nga Zvicra, prindërit e të cilit janë në Kosovë, tha Tačić. Ai gjithashtu pretendoi se ky person aktualisht ndodhet në Kosovë, dhe si pas ti është lëshuar urdhër që me një herë pas këtimit të ti në Zvicër të përreshidit të në polici. Këto përcënime janë raportuar nga ambasadat e Serbisë në Austri dhe Gjermani dhe po merren seriozisht nga autoritetet serbe dhe ndërkombëtare, transmeton Telegrafi.